Gardistët që shoqëronin kryeministin Rama nuk kanë lejuar dy deputetë të Partisë Demokratike në Durrës që të marrin pjesë në takimin e organizuar të kryeministrit në bashkim me pjesëtarët e familjeve që preken nga projekti i tij. Dy deputetët, Igliçara dhe Alandoj, ishin bërë kërkesë për të qenë pjesëmarrës në takim, por janë refuzuar. Lidhur me këtë rast, Sara u shpreh. Me statusin e deputetit, bashkë me kolegun tim zotin Ndoja, bëm një kërkesë që të ishim dhe ne të pranishëm në këtë takim, si deputet, po pse jo dhe si bashkëqytetar të Durrësit. Nuk u pranua kërkesa jonë për të qenë të pranishëm në takim, u refuzua nga profesorës të Gardës. Në fakt, është e palishme, deputeti nuk mund të pengohet në aktivitetin e tij dhe duhet të jetë i pranishëm në të gjitha takimet, aq më tepër ku bëhet fjalë në Durrës. Bëhet fjalë që jemi pikërisht në atë zonë ku ne jemi përfaqësues të qytetarëve të Durrësit. Në fakt, kjo është në vazhdën e shkeljeve të ligjeve të zotit Rama, por dhe të një lloj arrogance, mungesës së ballafaqimit, mungesës së diskutimeve për një projekt kaq rëndësishëm. Projekti është i palishëm, thekson Sara, pasi prek atë që është e garantuar me kushtetutë pronën. Ndërkohë që çmimet e tregut janë rreth 1400 euro metri për banesat, janë dhënë rreth 760 euro për metër. Unë kam thënë dhe më herët, në fakt që ky është një projekt i cili është i palishëm së pari, dhe së dyti prek pikërisht atë që çfarë është më e shtrenjta dhe që është e garantuar në kushtetutë pronën e këtyre qytetarëve. Këto banorë që janë rreth 200 familje që preken nga ky projekt që do të shemën shtëpit, janë në të drejtën e tyre. Sepse ligji në fakt thotë qartë që kërkush nuk mund të preki pronën, edhe kur është për interes publik, pas zbatuara rregullat dhe ligjet. Në këtë rast, e gjithë procedura është nisur gabim, sepse ligji që vetë zoti Rama ka miratuar për trashëgiminë kulturore dhe bëhet fjalë që jemi tek zona A, zona më e vjetër qytetit Durrësit, thotë qartë që nuk mund bëhet prekje pa u konsultuar, pa u pranuar nga palët. Banorët, në mbështetje të cilëve dolën deputetët e Partisë Demokratike, janë kundër marrjes së banesave nga shteti dhe mosigurimit nga ana e pagesës me vlerën e sotme të tregut në Durrës, që është shumë i lartë.